ndryshe. Të dashur miq, mbrëmje gjithëve. Të dashur spektator, ec ec. Të dashur shqiptar, kudo që jeni. Ka filluar emisioni Legjendave. Me super sulmuesit Adi Pojana. Gol gol. Në ekranin e majt është Sasa Rapi lart me kornë. Dhe në qendër ai Ervin Gjigjo, shikoj pa klasën e tij, është si lart na uç Roberto Carlos. Mirë, me këtë atmosferë që solli i madhi Visjan Ukcena, i cili është në kraun tim të majë dhe kraun të ndjas. Por, ne të tapim sot me i lamë shumë të gëzuar. Po, sepse trajneri ynë i kombëtarës shqiptare sa pa mori pasaportën shqiptare. Dhe të thoni nga është Nga është nga Lushnja. Qarë thumë Silvino, një Lushnjar i thekur. Pasaport Lushnjare? Pasaport Lushnjare, me fjalë vënë banim se nga trova. Shqiptare, më dha. E pra për nga Lushnja. Vënë banimi Lushnja. E nga trova. Vënë banimi Lushnja. Imagino dhe ndim si ti, Zavaleta, një nga kampionët e botës, është një Lushnjar. Një Lushnjar. Që që urime? Një Lushnjar. Urime, se pësa thonë, po largojnë nga Shqipëria, po dhe po vinë në Shqipëri. Po vinë, jo vetëm njërës. Në Shqipëri, jo do si do njërës, por... Legenda, o shok, po mirë. Kështu që e përshëndesin të dy... Një informacion, pëse në Lushnje e kanë zjedur vetë, apo është i ka... E kanë zjedur vetë, sepse nga që... Pëse, ka me një dhe është tifoz... Ah, okej, shumë. Sigurisht, janë... Dhe Taulan Balla tashi është i kënaqur që në vendin ku ai drejton të gjithë fushatën elektorale të Partisë Socialiste, ka tashmë edhe dy banorë të rinj që do votojnë, nuk e di për këtë do votojnë, imagjino të votojnë ata për Partinë Demokratike. Besoj, besoj do kenë marrë në shpinë Lushnje, besoj. Po besoj shpinë do marrë në Lushnje se kanë vend banimi, se do kanë një adresë. Vend banim. Do ketë kartë identiteti, fra, se të vjen posta. Sot Lushnja, sot e tutje Lushnja do bëhet një atraksion turistik për gjithë futbollistët që vin nga bota. Takojnë si vinë në dia. Ata janë ke pilo më duket. Ke pilo, pilaf ke pilo. Aty pilo peristeri ka qenë një ndaj brez politike. Mirë, me lejen tuaj mund t'ja dedikojmë këtë emision të sotëm zonës së 21 dhjetorit? Patjetër. Patjetër, 21 e meriton. Po, është data 21. Por në Veçanti do përshëndesim gjithë makinat që janë tani tek 21 dhjetori. Sepse tani atje si bëhet tani, si është? Është data 21, prandaj lidha. Dhe madje 21 dhjetori Sale dhe Adi, ma dje themi gjithë shoferët që janë kistenishit të përshëndesin policët që janë kistenishit. Policët që janë kistenishit përshëndesin shoferët që janë kistenishit dhe taksistat që janë kistenishit. Po, respekte. Respekte, po sigurisht do përshëndesim në mytë veçant ata që futen nga kursia dytë edhe kalojnë këtu produksim majtas, kalojnë përpara edhe ikin këtej. Kështu që se më pëlqen e bëj edhe vet atë. Do të jap një sigurt një shumë të shkurtër. Për çfarë? Se në siglë të kemi me porosi. Po valla për çfarë se kemi shumë gjë. Për çfarë është? Është prekere, është shpreje. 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 Atë do të thuaj. Po për ta them pra, ta them ti. Jo, jo, një sekond. Jo, një sekond, ta them unë që ta them ju pra. Jo, më themi ne. Ja pra, shpreja e buzëmbrëmjes para darkës quhet. Okej. Erdhi momenti të ndjekim shprehen e buzëmbrëmjes para darkës. Nga njeriu i letrave, Adi Pojana. Këdi, nuk e di. Kam dy dos. Shnet. Ore kush pirr në sekond. Ky Edgari, ky që na filmon përballë, Edgar. Kameramani përballë, Edgar. Çiko. Eksitohet shumë nga prezantimi, nga prezantimi i temës. Jo, jo, i vjen për çifte shtrëngohet shumë. Hajt. Mirë, janë dy. Dos. Dy. Dos. Dos. Un, dos, tres. Un pasito palante Maria. Pas këngës pa. Mira, Adi, Adi ruaj e këtë. E me ta dhe në jo, jo, jo. Mare, pas këngës pa. Bëje si, bëje si Ledioni. Finalisti i par. Tiri. Tum. Thënja e ditës e mbrëmjes. Buzëmbrëmjes. Do jetë vetëm pas pak, sepse tani vetë Zukero ta, do na knaqi me këtë këngë. Sa bukur. Kështu që mos u largoni nga ndryshe, sepse pas pak Adi Pojana do ju befasoj. Yeah. Ne jemi ndryshe. O nuk e di, Vizian, se ti edhe do të thënë ke eksperiencë si këngëtar, ke bërë gjithë ato këngë që kemi në YouTube e gjitha. Kjo tendenca për të kënduar dhe shqip dhe anglisht në titullin tekst, të duket interesante apo
Shiko, është një tendencë e cila kri... Sapo ngjova Elvana Gjatin që gjysma fjalës ishte, gjysma fjalës ishte shqip dhe gjysma ishte anglisht. Po, është një tendencë që është bërë virale tash në gjithë botën, domethënë edhe ku francezët fusin këngë anglisht në këngët e tyre ose italianët fusin fjalë anglisht. Është pak trendy, si. Është trend. Është trend. Edhe anglezët fusin anglisht te këngët e vet. Fusin edhe anglezët po. I hope that during the summer you anglezët fusin në latinisht, pra spanjisht. Për shembull të tipit nëse është i këngëtar, yeah, come on baby andale hermano, come on baby let's go, there's rolling in the sun. Një andaleo, një kështu. Po pra, domethënë është kjo tendenca për ta përzier. Po mirë, mirë, sigurisht do të kthehemi sepse pas asaj single, pas asaj single të bukur që duhet ta bëjmë. Po gjithë ju që po na ndiqni, mos harroni pas pak ne do kemi Edean në studio, sepse kemi telefonatën kurth sot, kemi dy plane për telefonatë kurth. Po në orën 19:00 kemi kolegun ton të dashur Irgen Cela ose Xhoda, që i themi, në një intervistë. Kemi në intervistë ndryshe nga çdo intervistë tjetër, se Xhoda nuk parashkon intervista. Po. Po pranoi për të ardhur tek ne. Jemi mirënjohës. Si do që të jetë? Edhe një herë sigla për kolegun ton. Mm. Si ishte ajo? Shprehje buzëmbrëmjes para darkës. Po, po. Okej. Okay. Erdhi momenti të ndjekim shprehjen e buzëmbrëmjes para darkës nga njeriu i letrave. Adi Pojana. Ne, bravo, vini, më e gjatë, më e holë. Shnet. Ka ngrën shëndetshëm. Mirë, kemi dy shprehje, një serioze dhe një serioze, shumë bukur. Të dyja që kanë shumë serioze. Shumë serioze, pra, më shpesh ka hip fevë zonë avion se sa gjallë lazin 90 vjeç në autobus në Unazës. Qa ishte kjo më? Kjo është një, dëmë thënë, e pas dyja shprehje që unë barë smali dhe polë i mi. Qa ishte kjo më? Tjeta, shiko, a jemi. Domethën më shumë ka hyrë fezon avion se xhallazi 90 vjeç në Unazë. 90 vjeç në Unazë Tiranës, ha? Ato buzë Unazës. Ato buzë Unazës. Xhallazi. E ka sjell. Me fjalë 180 sa vendi ka vajt? Po, po. Ky në sa vendi ka vajt Fezio. Ti ke numrun. Unë e di. Nuk e di ose ta bëjmë skip si moment. Po, ta bëjmë skip. Të parin. Do ju pëlqej kjo? Pas një nate abuzimi plot me alkool dhe drog, kur zgjohesh të nesërmen nuk thua sa mirë kalova dje, por sa keq që kam sot. Ua, po kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë. Ja, këtu shkëlqeve, Adi. Këtu sa ishe... keq kam sot? Jo sa mirë kalova dia. Ë. Ah, të keq. Po mirë, si është, se kështu ngrihesh, ngrihesh kë. Me hangover. Po pse? E kam thonë në motor, te motor mbrapa ti. Jo, zakonisht Adi e përmend çdo vit e futet së shprehen se e harron njerëzit. Jo, po, po. Jo, serë, po është. E ka thënë që u kemi qenë me rikoshet. Jo, i duhet. E ka thënë që Big Brother dyshi. Ja, tash ju kput fare për. Jo, jo, madje. Ju kput. Thjesht, nuk e di, do kemi kohë për të lexuar. Jo, di kur e ke thënë. Kemi, kemi kohë. Nga informacioni që kam e ke thënë që kur ke ngrënë mish qingji me Samir Manen në qytet të shtatit. Sa, ti bëj shumë. Ti u gardh një rubrikë re, ha, mund të themi që. Çfarë rubrikë? Fakte kokbuta. Lëroja nënën. Edhe ne dy jemi kokfort për këto fakte të kokbuta. Po nuk dizë themi. Kokbuta. Atje do me sigurt besoj, ha. Po tjetër. Vini e keni atë pra. Rubrika fakte kokbuta. Interpreton. Policia. Gjyqtari i palatit. Noteri, noteri. Ome, sigilin skandalose. Ne, a, noteri, noteri? Oke. Oke, okay. Jo, jo, jo. Apo, gjeta, po. Rubrika Fakte Kokbuta. Interpreton oh. Avokati Adi Pojan. Avokati. Qa si me vino? Po fakte të avokatit s'jel të dalin gjyqëllë. Po vla, ku që disa njërës kanë frenu të animo nga kërfire gjami. Po dhe ku qa. Po ato që ka pas volumë në makinës lartë. Në dimonit i qem të gjyësve kuriositetin tue. Si mund t'ja ta shprejim pra në mërmit vajtë të radio. Si në përvajtë kuriositetin tue. Kuriositetin? Si mund t'ja shprejim. Me fjallë? Me jam e shp... Adi... Po mund t'je dhe kështu... Adi... Habi erotike... Habi erotike... Kë fakt kokbut? Fakt kokbut... Asi e s'kam bjuar fakt kokbut... Tu, abit si mund t'abit e drobi... Ja nuk e di pse na thën karagjoz ne. Nuk e di pse. Mirë, fillojmë të lexojmë materialin, një material interesant që ka të bëjë me arkeologjin. Mbas reklamave. E di ti.
Tani, sot do lexojmë një material që do të na njoh, do të na njoh me disa fakte që tregojnë qartë deri në turbullim, deri në paqartësi. Deri në paqartësi. Aq i qartë është. Aq i qartë sa i paqartë. Po, aq i qartë sa shkon deri në paqartësi. Po, smer vesh mode, domethënë, e qartë, e qartë, e qartë. I pëlqejnë këto lloje të fjalëve. Se jemi ne, se jemi ne që kemi shpjeguar për herë të parë gjëra që shumë nga ju e dinë se janë me origjinë të vendeve tjera. Po pra, janë si janë autoktone pa, tona. Po, janë certon, i kemi thuazur ato. Po, si janë si Al Pacino, De Niro që janë shqiptarë, më janë tuaj këta. E kuptoj. Shqipëria ka prodhuar gjithmonë. Po. Është kërthiza e botës, ne jemi. Ne jemi. Po. Për shembull, ju më thoni që loja e shaut është pikur banner. Po, loja e shaut është pikur që loja e shaut është pikur dhe ka origjinë nga India e largët. A nuk e dini të faktin? Po ndërkohë ju duhet ta dini se kjo lojë është pikur dhe është luajtur për herë të parë këtu. Ku? Dhe këtu e provon një kuti e shau e zbuluar në Butrint. Në Butrint. Kuti shau guri është? Çfarë bëhet? Butrint. Të paktën kështu thon disa studiues. Aha. Erdhi. Kto janë fakte kokbuta që? Kokbuta. Por sot nuk do të ndalemi tek ky fakt. Po ku? Por do të rregoj për një tjetër zbulim. Ah! A do të kishte aperitiv? Po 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 po. Një fakt kokbut ky që tregon për një tjetër shpikë tonën që bota mbar nuk e di që është një invencion i hyni. Invencion i hyni. Yes, of course. Oh fucking hell. Do flasim për lodrat e seksit. Po. Po ky. Lodrat e kemi shpikë ne? Lodrat e seksit? Po. Gjatë gjetur dildo gurja ndë. Në Butrin dhe këto, apo jo? Diku. Gjatë gërmime në një vënd banim të vjetër shumë shekullor të epokës gurit, ku me gjazë vëndi ku gjetën këto lotra mund këtë qënë dhe shpje e pare e qefit. Shpje e pare e qefit. Në historinë bëtërore. Wow. Se fakte kokë buta këtë shudhe, shpje e pare e qefit, po të ishin fakte kokë forta, po, dhe ishte bordel. Po. Do të thënë ka qenë but sa filloi të ambientu me qefin. Është zbutësi, po, edhe pra, si thënie, po? Pra aty janë gjetur, pra është zbuluar një set lodra seksi të përmasave të ndryshme. Patjetër, sigurisht. Patjetër që këto lodra nuk ishin materialisht si lodrat që njihen sot, pra, po, se nuk ishte shpikala goma, këto, po, dria, këto ngrohtë. Ishin metale më të forta. Drua kështu. Drua hekur nga ato. Që po gjeci, po gjeci më. Nga lodra dhe seksit. Po këto lodra ishë ndërtu në material gru, gur dhe dru. Material gruje. Gur dhe dru. Ishë material gur dhe dru. Gur dhe dru, lodra dhe seksit, eh? Mm-hmm. Pa tjetër, a, se mund të të qëmë në në vërmënd. Po, tani jam kujos të lodra dhe seksit, ishë vetëm të një versioni? Të një gjinie? Apo dy gjinit? Êshtë një set. Set, të dy gjinit janë apo jo? Apo... Se si mund tjetë ajo dru, ajo e fe... Yeah, but... Me u dërmu druri. Me bashkëton pra. Nuk është e shpreja ndur dhe ngur dhe ndru. Si, po nga halli o sali ti e di, njerëzit bëjnë vrima në pen. Ajo që vetë vrim druri. Po, vrim druri. Po, po ja, duhet ta besojmë kjo shpikë në Shqipëri dhe kjo. Mirë, dhe fundi se patjetër që këtyre lodrave nuk ju gjet as vendi për bateri, pasi për epokën që po flasim, nuk ishte shpikur akoma bateria. Patjetër, domethënë. Po. Domethënë ti mendon që lodrat e seksit përdorishin në mënyrë manuale? Ka janë shpikur në Shqipëri? Po patjetër, shau. Është vërtet. Shim, edhe shau dhe lodrat e seksit. Fakta kokbuta duke. Po besoj, u mendoj që mund të jenë kokforta këto si fakte. Si janë quajtur? Kot, një pyetje naive. Besoj ti janë quajtur dildo. Janë quajtur tip. Po nuk e di si janë quajtur, do të dije këto fakte. Gurdo. Kur dhe gur. Kur, kur, jo gur, po kur. Është një shprehje kosovare që thon loçka man, domethënë që e djalë zotri. Kto kanë tyën de do janë quajtur loçka man. Ore, se ka fëmijë që na dëgjojnë. Ti shkëvo vet. Kjo është si ajo të filluar. Ju lëm sam dhe më mall me mosh. Pati. Mos bëjmë këto muhabete sepse keni pak publicitet dhe pas pak mas publicitetit një këngë që ka zgjedhur Vini ka 3 ditë që ka zgjedhur. 3 ditë që ka pas fyer këngë dhe do na bashkë do na bashkohet edhe ideja. Patjetër. Për të bërë atë rubrikën tool që kemi ne, si i themi ne, ëh. Ba... Kështu që mos u largoni nga ndryshe nga Top Albania Radio.